Shtati të Rovë në njësinë administrative po janë, tashmë nuk do të ketë më probleme për shkak të tensionit të ulët të energjisë elektrike. Kjo prej vendosjes së një transformatori të ri elektrik. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike gjatë këtij viti ka kryer disa ndërhyrje të rëndësishme në bashkinë e Malishit, të cilat kanë ndryshuar tërësisht situatën për sa i përket problemeve që shkaktonte tensioni i ulët në pajisjet elektroshtëpiake. Fakt, gjatë vitit 2017, operatori i shpërndarjes energjisë elektrike ka bërë disa ndërhyrje shumë të rëndësishme në bashkinë e Malicit. Janë investime kapitale, duat them, që besoj do të ndryshojnë rëndësisht furnizimin me energji dhe veçarisht tensionin në shtëpitë e banorëve të qytetarëve. Këtu mund të përmend komplet ndërrimin e rrjetit të tensionit të ulët në qytetin e Malicit, por dhe në qendër të njësisë administrative Pojan, në fshatin Pojan, që kanë bërë të mundur heqjen e të gjithë linjave që kanë qenë me tela të vendosur që para 50 vjetësh dhe vendosjen e kablove të cilët tashme jo vetëm që nga ana imazhit tregojnë diçka më pozitive, por në fund fundit ajo që është më rëndësishme përmirësohet tensioni i ulët në shtëpitë e banorëve. Ajo çfarë kërkohet prej vitesh tashmë besoj se është realizuar. Nga ana e tyre, banorët e fshatit të Rovë shprehin kënaqësinë që më në fund problemet që kishin me energjinë elektrike kanë marrë fund. Ne kishim tension të ulët shumë. Me pajisjet elektroshtëpiake nuk na punonin, vetëm me stabilizator, me transformator punonin. Me vendosjen e asaja tash është rritur tensioni. Nga 170 që e kishim, është 220 tash. Çfarë probleme kishin? Po jo, djegje frigoriferi, televizori s'punonte, dushe me transformator dhe bëjnë, me stabilizator. Gabinat të reja elektrike janë ngritur dhe në fshatrat Zvezd, Kishnik, Podgorie dhe Pirk, duke i dhënë zgjidhje problemit të tensionit të ulët që shqetësonte banorët e tyre prej vitesh.